përdore energji në një pjesë lanishtime për mjekën dhe shërim. Kërësisht të dhimi. Vesta pasiguroja zonjet apo zonjushën e rej se është një fjallë e urtë latine që mësumëm që në të fëllim studimeve, mjekëku mjekon, natyra shërëm. Por, edhe mos arritja mjekësis në studime, nuk të të thotë që është bërë e qëllëmshme, për arsye se orë në gruntime nuk mund të shërëj plëtsisht, i andala dhe i mjekë të sërësht, me metodat e mjekësis të cilat janë aktualisën që egzistojnë, mirë po, dhere në momentin kër e primet ansore të barnave u shfaqen, i dhash mundësim kjo me vendosë. Nuk nëjti dur krysh, vendosi u takua në kontakt me Artemisen, edhe gruja ime sot nuk ka reum. Bravo! Ndalesh në nëmin ku nërpënoj, në onkologi, në mjekimin e tumarëve, ka shpesat shumë dhe të gjithë edhe të orientuara me fuqit e mbrëshme të organizme, në sistemin imunitarë.